Pogradeci fiton me rezultatin 3-1 daj Kastriotit në kategorinë e par, ndesh e luaj ditën e shtun në shtëpin e Lishenorve në stadiumin Gjorgji Kucyku. Goli i paru shënua në minutën e 24, galojtari Kroat Mateo Panadich. Pas shënimi të golit, kastrioti reagohi në disa momente, por pa mundur të ndryshon të rezultatin, duke mbyllur kështu pjesën e parë me rezultatin 1-0. Në pjesën e dytë, Pogradeci arriti rezultatin 2-0 nga një golishë, shënuar nga Arber Pengu në minutën e 72, vetën pak minuta më vonë Kastrioti, ushtoj rezultatin në 2-1 pas një goli me kokë nga Ajazi, përkatsisht në minutën e 76, mjaftoj një kundërsull në minutën e 86, kur Nigeriani, Pius, godit i for dhe vendosi rezultatin final 3-1. Deshe e radhës për pogradecin do tjetë ajo me lushnjën në datën 30 gusht.